lindja e borës apo jo. Shikosa fumi për borën kanë nxjerr dhe një lajm të çuditshëm fare që mund të kishte diçka bashkë me Greciano, ndërkohë që Greciano Tagani është super i lumtur me Algjirin edhe nuk po e kuptonte i shkreti nga më nga doli ky lloj lajmi. Unë jam ende duke pritur se çka ka ndodhur me borën dhe atë dheun. Për më tepër. A ashtu ë, do të thotë se vazhdon ky lajm të jetë i fuqishëm. Edhe duhet të shohë se si do përfundoj. Po pse, si është historia e Boris Madeu? Atëherë bëhet fjalë për dy personazhe të cilët aludohet se kanë krijuar diçka me njëri tjetrin në kohën e audicioneve të përputhen për sezonin e ri. Dhe mendohet se diçka ka ndodhur mes të dyve, duke marrë parasysh edhe që Adeu vet i ka dhënë zjarr më tepër historisë. Do të thotë një pyetje si ignorante. Ndon Bora apo Noizi është më interesant për mediat sot? Bora. Bora. Bora, pa tjetër asë diskutohet. Mm-hmm. Pa tjetër, Noizi ka impaktin e ti, po kam përshypjen se Noizi ka impaktin e një artisti, ndërkohë që këto thashë theme që ne i pëlqejmë ka i qumë, si ku po na jep Bora kohët e fundit.